Sot, në mbledhjen e 261 të Qeverisë, do të miratojmë rritjen e vlerës mujore të shtesave nga 170 euro në 325,9 euro, aq sa është vlera neto e pagës minimale të re. Pra për të gjitha nënat lehona, që nga ky muaj, shtesa mujore do të rritet në 325,9 euro, e kjo përbën një rritje prej 91,7% apo gati dyfishim të shtesave. Për 6 muaj, shtesa e rritur përkthehet në 1955,4 euro dhe kur kësaj i shtojmë edhe shtesën mujore për fëmijën, që është së paku 20 euro në muaj, apo 120 euro për 6 muajt e parë, atëherë efektivisht del se qeveria mbështet secilën nënë të re me 2075,4 euro. Pra për çdo fëmijë të lindur, mbështetja e qeverisë vetëm për 6 muajt e parë e tejkalon vlerën prej 2000 euro. Kjo nuk ka ndodhur asnjëherë më parë. Me këtë nivel mbështetje mund të krahasohemi me shumë shtete të tjera më të mëdha e të forta ekonomikisht se sa ne. Lajmi tjetër i mirë është për gratë lehona të punësuara. Agjencia e Statistikave të Kosovës këtë javë ka publikuar nivelin e pagës mesatare për vitin 2024, e cila ka shënuar rritje të theksuar viteve të fundit, duke arritur në 639 euro. Krahas kësaj, ne sot do të miratojmë pagën mesatare referuese, e cila shërben për përllogaritjen e pagesës për 3 muaj në nivelin 50% të pagës mesatare, që është obligim i qeverisë për secilën lehonë të punësuar. Pra, përveç pagesës prej 70% për 6 muaj nga punëdhënësi, lehonat e punësuara do të përfitojnë mbështetje për 3 muaj të tjerë nga qeveria në vlerën prej 319,5 euro, që është 50% e pagës mesatare. Krahasuar me nivelin aktual prej 223 euro, mbështetja e re paraqet një rritje prej 43,3%. Thënë ndryshe, secila lehonë e punësuar, përveç pagesës nga punëdhënësi, do të ketë 3 muaj pagesë të lehonisë nga qeveria në vlerë prej 319,5 euro në muaj, si dhe në kuadër të skemës së shtesave për lehona, edhe 3 muaj të tjerë nga 325,9 euro në muaj. Kur kësaj shtohen edhe shtesat mujore.